ndezim aparatin dhe e çojmë tek vlera 200 ohm. Shikoni me kujdes. Pra, shikojmë të aparatin që nuk kemi rezultat. Prandaj e kalojmë një shkallë më lart. Shikojmë se ç'do të ndodhë. Shikojmë që në aparat kemi marrë vlerën 267 ohm. E shlojmë si vlerë. Pra, kjo është vlera e rezistencës së parë. Matim rezistencën e dytë. E cila tregon vlerën 119 ohm. Të shikojmë tani se çfarë ndodh nëse dy rezistenca lidhim në seri. Pra, sa ohm shkojnë ato të dyja në këtë rast? Pra, i lidhim rresht. Shikojmë të aparati, pra ka shkuar vlera 386 ohm. Pra të dyja së bashku, kur i lidh kemi në seri, japim vlerën 386 ohm. Pra, si që shikojmë, kur u lidh ka në seri rezistencat, vlerat e tyre mblidhen. Pra 267 plus 119, 386 ohm.